kjo ma shrim është ka qenë të i prej nevojshëm, është i mirë pritur nga gjithë shqiptarë kudo që janë, edhe pse është për 8 vite i vënuar, dhe besoj që ato parti politike si që janë PDK-ja dhe LDK-ja, të cilat janë, nëse mund të themi, themeluese të gjykatës speciale, sepse me votat e tyre dhe disa të tjerëve është votuar gjykata speciale në gusht të vitit 2015, nuk mund t'i shlyejm katet që i kanë bërë para 8 viteve me një marshtim të tillë. Mendoj që duke pas parasysh se një pjesë e atyre që kanë votuar gjykatën speciale në vitin 2015 të jenë në kreun e këtij marshimi, duket që i kanë dhënë paksa edhe një hije shumë partijake, gjë që tani nuk duhet të jetë ashtu. Ne duhet ta dimë që fatkeqësisht nuk është hera e parë që udhëhes të ushtrisë shqiptare të Kosovës përballen me akuza të tilla. Ne kemi pasur shumë raste fatkeqësisht të gjykimit të pjesëtarëve të UÇK-s nga misionet e UNMIK-ut dhe të EULEC-it, duke përfshirë ajo që themi kështu ka qenë shumë e rëndë, duke përfshirë edhe vetë gjykimin e komandantit shtabit përgjithshëm të UÇK-s zotin Sulejman Selimi, dhe ne në atë kohë kishim po ashtu protesta po marshime, por ishte një numër jashtëzakonisht i kufizuar, jo si numri i sotëm, sepse dukej që përkrahja për te ishte shumë e madhe, por organizimi ka qenë jo edhe aq i dur. Dhe që duhet ta dim që gjykata speciale, përveç që është një katastrofë për Kosovën, për pjesëtarët e UÇK-s, është diçka tepër e dëmshme për gjithë kombin shqiptar, sepse ata që votuan gjykatën speciale fillimisht me pretendime të heqjes së njollës kinse për trafikim të organeve njerëzore, duket që së paku një pjesë deputetëve të vitit 2015 as që kanë lexuar ne të ligjit për gjykatën speciale, sepse aty kemi dy raporte që përmenden. Raporti i parë është raporti i Dick Martit, i cili si senator zviceran, i cili është faktikisht raport politik, dhe pastaj kemi raportin juridik që është raporti i prokurorit të atëhershëm Clint Williamson, i cili është i fundi që hetoi pretendime të tilla dhe që kur nuk u gjet asnjë provë për trafikim të organeve njerëzore që kinse kanë ndodhur në Shqipëri, në mat të Shqipërisë, ku unë faktikisht për 2 vite jam përfaqësues juridik i familjes Katuçi në mat të Shqipërisë, dhe ne e dimë që nuk mund të gjinde diçka që nuk kanë ndodhur kur. Pastaj më herët kishim edhe 4 hetime të tjera, duke fillu edhe nga gjykata më e madhe, të themi kështu, gjykata Tribunali i Hagës për ish Jugosllavinë, që ishte gjykatë ndërkombëtare themeluar nga OKB-ja, dhe pashtu kryeprokuroria për 8 vite, Carla Del Ponte, nuk gjeti asnjë gjurmë, asnjë provë për pretendimet për trafikim të organeve njerëzore. Dhe po e them kështu, ndoshta duket paksa mbledh, por nuk është ashtu, sepse kjo do të na godet të gjithëve dhe do ta kemi këtë gjykatë mbi supe tona, mbi supe kombëtare, por edhe mbi supe shtetërore të Kosovës për më tepër se 15 vite. Ju po e shihni se sa shpejt shkon koha dhe tani jemi në vitin e tretë, ku faktikisht zoti Thaçi dhe të tjerë janë në paraburgim në Hagë, dhe që vetëm ditën e nesërme do të fillojë gjykimi me fjalën hyrëse që do të zgjas disa ditë. Por për të përfunduar, këtë gjykim do të duajnë shumë vite, besoj që minimumi i duhur është 5 vite. Dhe pse përmena zotin Sulejman Selimi, por ne kemi provoja dhe të tjera, për shamull zoti Haradinaj, zoti Limaj, unë po flasë vetëm për këto raste ku kam qenë unë involvuar si avokat mbrojtës i tyre, kanë zgjatur gjithmonë më tepër se 5 vite. Dhe duke pas parasysh që bota tani ma nuk e ka interesin primar për Kosovën, sepse ka kriza të tjera, do të kemi luftën në Ukrajinë dhe kemi shumë probleme tjera botërore, ma ne nuk jemi epiqendra e rruzlit toksor apo e medjave, mirë po duke pas parasysh që gjykata speciali ka të gjitha konotacionet e një gjykate ndërkëmtare, me Selinë në Hagë, atër interesimi i medjave do tjetë shumë i madhë, sepse atë fatkesish për gjykot edhe ish kryetari i Kosovës, zoti Thaçi, por edhe të gjithë të tjirë që ishin u thesë apo pristë të ushtrisë lëvtare të Kosovës, ndërsa fatkesia tjetër është se ne kemi një gjykatë një etnike, të thotë askush kur nuk të ta gjenë atje asni sërb, asni ushtarë të Sërbis, asni paramilitar dhe asni polis të Sërbis të akuzuar apo që do tjetë i gjykuar në Hagë apo ku do tjetër. Sepse kjo gjykatë është një etnike, është krejtësisht raciste, është një nacionale dhe ne duhet ta dim se kush ka qenë agresori dhe kush ka qenë viktima. Mirë po prapë se prapë e them që reagimi është i vënuar, i drejt dhe besoj që gjërat të tila që kanë ndodhur sot do duheshin të ndodhin në gusht të vitit 2015 dhe pa marë parasysh që ishte një numër jashtëzakonisht i madh dhe të gjithë jemi të gëzuar që doli populli i Kosovës për ta shfaqur paknaqësinë për gjykatën speciale. Në prizmin tim po të kishim vetëm 10%
të protestuesve apo të qytetarve që marshuan sot. Më treg është viti 2015, ne kur nuk do të kishim një gjykatë speciale të tilë që fare kemi sot, apo në prizmin tjetër, si që thuaj, jo po bën varsia ndërkombëtare në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës presion, që po që se nuk e formojmë ne një gjykatë speciale, do të formoj OKB-ja me gjyqtarë dhe prokuror kinez apo rus apo çfarë do të tjenë. Unë në prizmin tim si jurist ju them që për keni edhe jurist të ftuar, të cilët e dinë drejtën ndërkombëtare shumë më mirë se unë, i keni në emisionin e juaj dhe ata do të deklarohen, OKB-ja kur nuk do formonte një gjykatë të tillë një nacionale, sepse këtu ka pas luftë. Dhe po që se barazia do të hiqej dhe po që se në mënyrë hipotetike po them që OKB-ja do të formonte një gjykatë të tillë, atëherë do të shkatërroj bazamenti i barazisë, sepse si është e mundshme që në një luftë ku kishim së paku dy palë, kishim ushtrinë qëllimtare të Kosovës dhe kishim ushtrinë policinë okupuese sërbe. Dhe pastaj kjo luftë është ndruar në tri palë, sepse kemi për 78 ditë bombardimin e NATO-s në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndaj forcave okupuese sërbe, si është e mundshme në mënyrë hipotetike të themi që OKB-ja do të formonte një gjykatë të tillë vetëm kundër pjesëtarëve të UÇK-s.